Një popull që voton një njeri që del haptas në televizion edhe thot po i kum marr paret i kum vjedh po nuk i kum vjedh 8 milion po nashta ma shumë a ma pak tash nuk dihet ama e pranon me gojë të vet Edhe ka 20.000 njerëz që e kanë votu në zgjedhjet e fundit, e kanë votu një njeri, edhe janë një dy, nashta 1.000 vet që me mish e me shpirt nëpër komente e mbrojnë këtë njeri. A keni marrë ju para? Po s'po du, po mërë që s'ko marrë, po unë po them që po, a, a mohova, unë i kom marrë. Po. Po s'i kom marrë 8 milion. Sa i keni marrë? Po s- problemi janë të shkrume ato, le të merret Pse dikush duhet tjetër. mbajtur sekret, zoti Aliti? A? Pse duhet mbajtur sekret? Po mirë dhe për juve s'duhet, po për mu duhet. Pse? Po që Vetëm është? logjikën na tregoni. A? Logjikën pse duhet mbajtur? Logjika, logjika të kallzoj mas 3-4 mujve. Çfarë Pse? do të ndodhë pas 3-4 muaj? S'di. Po paralajmëroni diçka? Jo, Pse jo tash e pas 3-4 muajsh bën? jo, unë s- unë s'flas kur. Kur? Kur hiç s'kam me fol. A besoni se duhet populli di Po se ku s'ka kanë shkuar nevojë, paratë shiko. që e kanë Po financuar ju? çfarë, Pse? çfarë para? Aty kanë qenë 1 miliard e 200 milion. Po. Në qoftë se në qoftë se ka met puna me me shpjegu për 2-3 milion që i pas ka dhënë Bujar Bukoshi dikun, atëherë s'o kurrgjë e puna, po den. 2-3 milion ti i ki. Jo, si ka Po i ki, i ki, i ki kapital edhe ti, i ki, i ki 2-3 milion i ki. Tonë, Mirë. to shumë na tonë kemi ka pak. Jo, si ka po s'ka Po i lidhje. ki, i ki. Inshallah. Po a keni marrë I ki, i ki. Gone. 1 miliard e 200 mijë, thët shka janë, thët 8 milion, 7 milion, 2 milion. Po në atë kohën, mas lirimit, me 2 milion e ke, ke mujt me ble një komunë komplet, me gjithë fshatra, 36 atë fshatra, me toka, me shtëpia, me 8 milion, këtë komunën e ke ble. Se këtë Kosova ka pas buxhetin 600.000 euro ndoket prafërsisht e ka pas 600 deri në 700.000. Edhe vjen njeri në për komente me do flamura e do patriota që si pe vaqica, thët ti pe shon UÇK-n. Jo bre burr, po kurkush nuk e shon UÇK-n. Po njeri e shon që ta që të ka vjedh, ta ka vjedh njerësin, ta ka vjedh bukën, që e ke do bukën e thmive tu e ke lon thmijën tanë keq edhe ke ndihmu edhe ky njeri ti ka vjedh 7 milion, thët po unë i ku marr, thët edhe s- çka pse populli me pas nuk ban me dit populli. Po qysh mërë nuk ban na me dit për shembull? Hajt qysh? Quhet njeri thët ti thët je kundra UÇK-s. Del që si Pevaqica del edhe ta mbron një që si njeri ta ul edhe UÇK-n kur e mbron një hajn në emën që ka vjedh në emën të UÇK-s edhe pi thu që UÇK-a ka në UÇK-a. UÇK hajn, që si hajna e në kona për UÇK. Sukur ky edhe del e mbron ti. Vend që ti, në që se je luftëtar, në që se je e, i ke ndihmu e ke dashtu UÇK-n, e don UÇK-n, po nuk mbrohet që shto UÇK-ja të mbrojt do hajna. Se këta më shifen mas flamurit të UÇK-s e ta vjedhin gjysën e Kosovës. Ky nuk mundet me konë ky UÇK. Po çfarë UÇK e thet haptas vetë e thet, po e thet e kum vjedh paret. Po çfarë UÇK e burr? Çka kupton njeri me fjalën UÇK? Kur ti del e mbron qëta, edhe thu pe mbroj UÇK-n, e unë e peshaj UÇK-n, se peshaj qëta, që ka vjedh. Se unë kur një teme nuk e, nuk e smoj edhe me dasht me ofendu, nuk moj me, me ofendu. Se edhe unë e kam do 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 sene me të letë me, me UÇK-n, po nuk është më rëndësi me dit. Po me sha UÇK-n e shaj veten, me sha UÇK-n i shaj edhe dy vllazën të mi. Atin është e pa kuptim. A më one pse i shaj që ta hojna? Unë e shoj hajnin, po nuk e shoj UÇK-në. Ky n'emën të UÇK-së ka vjedh. Ky paret e popullit që populli kanë dhonë për UÇK-në, ky i ka vjedh, i ka marrë. Edhe sot 20.000 vet ja kanë qitë votën qëtina. Ku, ku të shku Kosova kështu o burrë. Edhe arsytimi i krejt qëtyne njerëzve, kur i veti tham qysh bre ka mundësi ti si, si njeri normal po dukesh, edhe thu, edhe e voton një hajn. Tha, shumica prej tyne thojnë, jo po edhe unë t'isha konë, Ato kisha bo njejt. Domethonë hajni e voton hajnin. Se përndryshe nuk ka kuptim. Ama 20.000 vet me e qitë votën është pak shumë. Shumë është. Edhe del thot unë e du UÇK-në, unë e du Kosovën. Del me flamura, tu bërtit, tu sha nëpër komente. Po qysh, ku mundesh ti me dash Kosovën, ku mundesh ti me dash UÇK-në, kur ti shkon e mbron një hajn si ky? Qysh ka mundësi ti me dash Kosovën, kur e mbron hajnat, që në emën të UÇK-së kanë vjedhë? Edhe thu ti tash këta, jo po ti pe shon këta, pe shon UÇK-në. Çka ka lidhje ky me UÇK-në po? Ky s'ka lidhje kurgjo, ky veç hajn veç ka vjedh. Jo veç ky, po shumë e tjerë janë që kanë vjedh. Edhe na i shohim që ata që kanë vjedh. Në luftë edhe mas luftës, deri sot edhe hala janë tu vjedh qëta hajna. Janë bo milionera, miliardera, ka, ka o botën, psa mos i kanë, kanë 25 fabrika? A, po, i kanë, se i kanë shit 1300 fabrika, i kanë shit për hekër, me 5 cent kilën, i kanë shit krejt. E qato pare i kanë këta. Edhe vjen këtu më shet patriotizëm mu, të far, të far pevaqice, jo po, jo pe shoni UÇK-në jo të vetëvendosës. Jo, më kërkush nuk unë hala nuk e kum ni dikan një vetëvendosës tu sha UÇK-në. Pse ta shon një hajnë sikur kë, e sikur ai tjetri, ai tjetri, ai tjetri, na i shojmë hajnat, po jo UÇK-në. Jo, jo pevaqic, se ti e pevaqic që mbron hajnin. Edhe del thu, po dhe, edhe unë të isha konë vendin e tina, kisha bo njajt, kisha vjedh njajt. Se qa se mund ti edhe ti, qa se hajni je sikur ky. Se ti e qet votën, ti e qet në, e qet në deputet në parlament, që si hajna. Vend që me dhonë një njeri të ndershëm, kurkush nuk po thet mos voto për partinë tonë, po të paktën zgjedhë njerin, që një njeri që, për, që përfaqëson shumicën, që nuk është hajn, që nuk është dallavërgji, po mos e voto, edhe vjen më shitesh patriot. Nuk shkojnë të dy, dy sene bashkë, por, jo, bjen keq, po. Nejse kaloni mirë deri në videon e ardhshme.